Fitoria e Shqipërisë në Serbi ka bërë që të shpërthejë festa në çdo qytet ku ka shqiptar, natyrisht festa ka nisur me njëherë në qytetin e Shqipërisë, ku Shkodra nuk bëri përjashtim. Qytetarët mbushën qendrën e qytetit dhe motomjete duke festuar me njëri tjetrin këtë sukses të kuqëzinjve ndaj një rivali si Serbia. Fitoria e Shqipërisë është pritur me entuziazëm të madh në qytetin e Lezhës pas përfundimit të takimit, 10 tifozë kuqëzi të cilët e kishin ndjekur ndeshjen në mënyrë të organizuar në lokale dolën në rrugë për të festuar triumfin.